Tani për tani është në terapi okupacionale, i themi, ta mësojmë që të pamvarsohet, sepse fëmijët në spektri, sa më shumë pamvarsohen, aq më mirë. Si për neuronet, sepse i ka neuronet e çlidhura, duhet lidhen. Përveç autizmit që thash ka ADHD, nëse neuronet janë të lineare, këto i kanë kështu top çlidhura, krejt nyje neuronet, edhe pamvarësia ju bën shumë mirë. Shumë mirë ju bën. Domethënë sa më i pamvarur jetë, aq më mirë për ta. Edhe të jetë i vetëdijshëm për kush është ky në ambient. Ta identifikon vetveten. Çfarë unë bëj këtu? Çfarë duhet bëj? E kjo është shumë e rëndësishme. Tash me këtë terapi që kemi filluar ka 1 muaj, më duket, po 1 muaj. Sot e kishim ta bëjmë prangesën, ishim atje. 1 muaj pas ka bë. Edhe janë shumë të kënaqur, mëson shumë shpejt, por shumë shpejt i bën gjanat. Të tregoj se unë e di. Se e që është hiperaktiv, dëshiron më njëherë të tregoj atë. Më ndihmon në shtëpi, do të thonë nuk e lë vetëm, nuk e angazhoj në asnjë sen, edhe të shtëpia e angazhoj. Enët prej maqinës më nxjerr, më ndihmon, maqinën e merr, teshat i fut në lavatrice, i nxjerrim bashk, do të thonë kështu detale senat lehta. Por që të mësoj shprehin e punës, shprehin e përgjegjësive, e kështu me radhë, po. Joni është jo verbal, por nga ana tjetër është i shoqërueshëm, jep dashuri. Ka momente që të duket sikur të kupton atë që e thua, komunikoni në një farë mënyrë, sepse si nëna që e njeh fëmijën e tij nuk mund ta njoh askush tjetër. Cila është gjuha juaj e komunikimit për vetë faktin që ai është jo verbal? Komunikojmë. Patjetër që unë mendoj që çdo fëmijë me autizëm non-verbal komunikon, po duhet t'ja gjej mënyrën, sepse ato komunikojnë ose me sy, ose me duar, ose me gisht, tregon, një fëmijë ka që tregon, kjo është shumë mirë. Këto që janë pak më dembela, do shohin te objekti, shemu kështu. Shofin. Dhe ti duhet të angazhosh ta dish sakt çfarë sinjale po të jep, apo? Se ndodhin tantrume, për shembull, fëmijën që e ka pa histeria, që qan nuk ndalet, sepse nuk ja ke gjetë mënyrën se çish me komuniku me fëmin. Edhe e shes se ti a e kupton se ti nuk je të e kuptu. Edhe ai normalisht që do nervozohet. Edhe gjithmonë shoqet më bëjnë arsjeton Joni, nuk e arsjetoj Jonin. Unë e di pikrisht Joni se si komunikon, çfarë kërkon prej meje. Edhe Joni e kupton që unë nuk jam të kuptu, çka e tu dash, Edhe normalisht që do nervozohet. Sigurisht. Po komunikon, do më thënë nuk është kështu, do e dish, do e kuptojsh më njerë se çka do, se turheq. Si çdo fëmijë me autizëm që turheq.